30 kushti që do të tuleshin tavolinë me pozitën për caktimin e datave, apo edhe të kushteve në çfarë do të ndodhin zgjedhjet. Dihet që dy marrëveshjet janë të vdekura, do të thotë tani mes kem çfarë të flasim për to, sepse është dhënë verdikti edhe nga gjykata kushtetuese, ne mund të ulemi me pozitën për të caktuar datën e zgjedhjeve. Kjo është e vetmja arsye e cila na bashkon, sepse deri me tani veprimet e tyre kanë shkuar aq skajshëm në kundërshtim me interesat e vendit, sa që ne tani s'kem çfarë të flasim me këta njerëz. Ta kanë humb legitimitetin, kanë humb sensin dhe kanë humb besimin kundrual interesave të qytetarëve dhe të shtetit, prandaj ne mund të flasim me ta për datën e zgjedhjeve.